Instituti i administratës publike të Kosovës do të luajë rol të rëndësishëm në reformimin dhe përgatitjen e administratës së ardhshme publike, lërsoi kryeministri Isa Mustafa në vendjen e gurthemelit të objektit të këtij instituti. Është një gurthemel evropian i kësaj fushë. Unë nga dalë po i transferojmë institucionet shtetërore të Republikës Kosovës, po krijojmë një ambient të ri, këtu afer palatit drejtësisë dhe institucioneve tjera cilat do të kalojnë me kohën këtë pjesë. Ndërtimi i objektit të Institutit Administratës Publike financohet nga Bashkimi Evropian. Ndërtimi i këtij objekti është shumë i rëndësishëm për administratën publike të Kosovës. Gjeneratat e reja të shërbyesve civil do të kenë mundësi të trajnohen në mënyrë që të zhvillohen dhe të ngrisin nivelin e shërbimeve civile në administratën publike për qytetarët e Kosovës. Objekti i Institutit të Administratës Publike do të ketë rreth 3500 metra katror. Në katin përdhes do të përmbajë 6 sala. Një salë për konferencë me kapacitet prej 60 deri 80 pjesëmarrës, një salë për seminare e përshtatshme për të ridizajnuar sipas nevojave me kapacitet prej 30 deri 40 pjesëmarrës, dy salla për seminare me kapacitet prej 20 deri 25 pjesëmarrës dhe dy salla tjera të përshtatshme për seminare dhe punë grupore. Hapësira për rreth objektit të institutit